Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Njihuni me 16 njerëzit me fuqi të vërteta mbi natyrore. Në botë, sot ka njerëz të çuditshëm, por janë disa që konsiderohen me fuqi mbi natyrore. Në këtë video ne do listojmë njerëzit me fuqi mbi natyrore. Dhe fuqitë e tyre janë të vërtetuara dhe të dokumentuara. Ndaj, dëgjojni këtë video deri në fund për të njohur me këta njerëz, të cilët konsiderohen me fuqi të mbinatyrshme. 1. Shikimi me rreze X. Natasha Demikina është një grua nga Rusia, e cila shprehet se mund të shohë brenda trupit të njeriu, një lloj si një aparatur me rreze X. Ajo mund të gjejë probleme në brendësitë të trupit dhe të përsaktoj diagnozën gjithashtu. Si pas nënës së saj, Natasha ishte një fëmijë mëse normal, deri në moshën 10 vjeçare. Në këtë moshë, aftësit e saj filluan të shfaqen. Ende nuk dihet nëse kjo është e vërtet, ose janë fjalet e Natashës të cilat gënjen njerëzit. 2. Trupi magnetik. Li Taolin është një burr nga Malajzia, i cili mund të ngjisë objektet metalike në trupin e tij. Megjithatë, shkencëtarët nuk kanë zbuluar asgjë jashtë normales me magnetikën e trupit të tij. Ai mund të mbajë dhe të balancojë një peshë të konsiderueshme të objekteve metalike mbi lëkurën e tij. 3. Memoria mbinjerëzore. Daniel Temet mund të mbajë mend sasi të madhe të informacioni. Për shembull, a i bëri të mundur për sëritjen e numrit pi deri në 22514 shifra brenda 5 orëve dhe 9 minutave më 14 mars të vitit 2004. Shumica e të diturve nuk janë në gjendje të shpjegojnë aftësitë e tyre të mrekullueshme, por Daniel është ndryshe. A i shpjegon se në mendjen e ti, çdo numër i plotë deri në 10.000 ka cilësi, ngjyrën, formën dhe ndjesinë e ti unike. Kjo gjë e ka ndihmuar atë t'i memorizojë gjërat më mirë se sa një njeri normal. 4. S'ka nevojë për gjumë. Alherpin ishte njeriu i cili e dinte se çdo të thoshte kjo gjë. Ai pretendonte se kishte një sëmundje të rrallë pa gjumësie dhe nuk kishte fare nevojë të flinte. Në një pikë të jetës së tij, ai kishte qëndruar për më shumë se 10 vite pa fjetur. Kjo gjë të roqi vëmendjen e mjekëve profesional të cilët shqyrtuan mëtej këtë çështje. Ata nuk gjetën asnjë shenjë shtrati ose dhome gjumi në shpinën e tij. Ai është shprehur se shkonte në punë dhe kur kthehej, ulej dhe lexonte deri në orën kur i duhej të shkonte përsëri në punë ditën tjetër. Ai ishte njëri i shëndetshëm, i cili vdiq në moshën 94 vjeçare. Stomak prej çeliku. Michel Lotito është i njohur për aftësinë e tij për të ngrënë objekte që nuk treten mirë, pa i shkaktuar asnjë dëm. Ai është parë duke ngrënë xhama, metale, goma dhe objekte të tjera. Por kjo gjë nuk është e këshillueshme që ta provoni në shtëpinë tuaj. 6. Aftësia e gjuhës folëse mbinjerëzore. Mesatarja e të folurit të disa gjuhëve të gjitha njerëzve në botë është 1.69. Harold Williams, në anën tjetër mund të fliste 58 gjuhë të ndryshme. Harold ishte një fëmijë normal deri në moshën 7 vjeçare, ku ai u shpreh se kishte pësuar një shpërthim në tru. Pasi mësoi latinisht, e cila është baza e shumë gjuhëve, ai nuk u ngop dot. Ai e kaloi jetën e tij duke u udhëtuar në vende të ndryshme në mënyrë që të mësonte sa më shumë gjuhë. 7. Shikimi shqiponj. Veronika Sider mban rekordin e shikimit të objektit më të vogël pa ndihmën e teknologjisë. Ajo ka një mbretësi të shikimit 20 herë më të mirë se të njerëzit normal. Ajo është në gjendje të identifikojë një person në një largësi prej 1.6 kilometrash. 8. Vizioni hidrolaktor. Ben Underwood është një person i jashtëzakonshëm i cili mund të shikojë ose të orientohet duke përdorur tingullin e objektit ose personave përreth. Ben humbi shikimin e tij nga kanceri dhe është plotësisht i verbër. Por sidoqoftë, duke përdorur një sër të zhurmave,
ai është në gjendje të analizoj botën për rreth ti. Në, tolerancët e lartë ndaj dhimbjes. Keni parë njerëz që kanë përdorë mendimin për të lehtësuar dhimbjen e lindjes si një fëmije. Por, Trim Cridland ka vendosur se të përdorë tolerancën e ti të lartë ndaj dhimbjeve si mjet përforcues për argëtim. Nuk ka asgjë jashtë normale se sa i përket trupit tim. Çdo gjë që kam bërë ka qenë për shkak të shërbimit sime. Do të thotë se unë po jap disa shembuj ekstrem të saj se çfarë mund të bëjmë ne me mendjet tona të kombinuara me trupin. Këto ishin fjalët e tij para një eksperimenti. 10. Komunikimi me kafshën. Kevin Richard është një shërbitës i kafshëve, i cili është pranuar në disa tufa luanësh dhe klane hienash. Ai ka thyer pothuajse çdo rregull sigurie dhe shprehet se ai fokusohet më së shumti tek intuita, sesa tek metoda tradicionale kur bëhet fjala për bashkëveprim me kafshët. Imagjinoni një botë ku të gjithë ne do të domin të jetonin në harmoni me kafshët, të cilat janë përreth nesh. 11. Aftësi ndjenjore dhe njohje e muzikës. Arthur Linton është një fizikant amerikan i cili mund t'i njohë këngët që përmban një gramafon vetëm duke e parë atë. Ai gjithashtu mund të dallojë nëse volumi i këngës është i lartë apo i ulët, duke u bazuar në disa detaje të vogla të disqeve. 12. Njeriu kompjuter. Shakuntala Devi është një grua nga India e cila mund të llogarisë numrat për te aftësisë normale të njeriu. Ajo është testuar disa herë dhe ka qenë aftë të bëjë të gjitha llogaritjet në mendjen e saj. Kur ajo u testua nga Universiteti i Kalifornisë, asaj u kërkua të llogariste rrënjën katrore të 61.629.875, gjë që ishte shumë e lehtë për të. 13. Memorie fotografike. Stephen Wilshire është një arkitekt britanik i cili e shikon një peisazh vetëm një herë dhe mund ta vizatoj atë me saktësi perfekte. Ai shpeshherë vizaton planimetrinë e qyteteve, vetëm duke i parë ato për një kohë shumë të shkurtër nga një helikopter. Një herë ai vizatoi 10 km katror të qytetit të Londrës me një aftësi të detajuar, vetëm duke bërë një xhiro të shkurtër me helikopter. 14. Vrapimi në distancat e largëta. Në veri perëndim të Meksikës, gjendet një grup vendas të cilat quhen njerëzit Tarahumara dhe kanë aftësinë të vrapojnë në distanca shumë të largëta. Ata deklarojnë se vrapojnë për një distancë prej 230 km pandalim për një kohë gjatje prej 2 ditësh. 15. Njeriu prej akulli. Wikemov është një burr 50 vjeçar i cili ka thyer limitet e të ftohtit në të gjithë botën. Në 35 vitet e fundit, ai ka realizuar sfida të ndryshme, duke mbajtur kështu 20 rekorde Guinness. Vim përdor një teknikë meditimi për frymëmarrjen, e cila mund të bëjë të mundur që ai të mos ndjejë të ftohtin si gjithën e të tjerë. 16. Reflekset e mbinatyrshme. Izomahi është një mjeshtër ladjo i cili ka refleksin më të shpejtë në botë. Ai mban shumë rekorde botërore për aftësinë e tij më të shpejtë me shpatë. Ai deri më sot konsiderohet si njeriu më i shpejt i shpatës dhe kështu ka marrë shumë rekorde Guinness. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë tu. Shtrohet pyetja, nëse ju do të kishit fuqi të mbinatyrshme, cila do t'ishte fuqia juaj? Nëse dëshironi që ta kishit atë, dhe se si mund t'a përdornit atë? Do t'a përdornit atë për të mirën e njerëzimit, apo për të mirën tuaj? Duke i bërë keq gjithkujt që e keni inat? Apo dëshironi që ta përdornit atë për të mirën e njerëzimit, duke ndihmuar të gjithë njerëzit dhe duke i lehtësuar jetën e tyre? Lini në koment cila ishte dëshira juaj për të patur një fuqi të mbinatyrshme dhe se si mund ta përdornit atë. Dëshira juaj për fuqi të mbinatyrshme mund të mos lidhet me këto që ne përmendëm më lart, por mund të jetë pjesë e imagjinatës suaj dhe se si mund ta përdornit atë. Po presim komentin tuaj se cila do të ishte fuqia juaj dhe se si do të veproni ju me të. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like,
pas përndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë të tu.